Të nderuar teleshikues, përshëndetje, juftoj të ndiqni edicionin informativ në Radio Televizionin Adrianet. Pas rrezikut të përmbytjeve që sjellin rreshjet për banorët e zonave të Durrësit, që shtëpiti kanë pranë kanaleve kulluese të ujrave të larta, tani ata përballen me një tjetër gjendje të vështirë. Afrimi i ditëve të nxehta bën që kanalet të cilat janë prej vitesh të papastruara të shndërrohen në burim infeksionesh dhe në rrezik eminent për shëndetin e njerëzve. Krahas mbetjeve të ndryshme urbane të cilat përfundojnë në kanalet kulluese, shpesh edhe ujrat e zeza derdhen aty, duke shtuar edhe më tepër nivelin e rrezikut. Prej më shumë se 10 vitesh, degëzimet e kanalit të ujrave të larta që përshkon çdo lagje të Durrësit nuk pastrohet. Banorët shprehen mjaft të irrituar pasi afrimi i sezonit të verës dhe rritje e temperaturave e kthejnë këtë kanal dhe mbeturinat që hidhen brenda tij në një rrezik për familjet e lagjes 13. Shqetësues sipas banorëve është fakti se një pjesë e kanalit është e bllokuar nga ndërtimet që ngrihen çdo ditë në këtë zonë dhe pjesa dërmuese e familjeve i derdhin ujrat e zeza në këtë kanal. A keni probleme nga ky kanal këtu? Kemi, ka ja 10-15 vjet nuk është pastruar. Ka miza, miskonja, edhe mika. Ujtin e trashe edhin këtu, edhin kanal, së është pastruar, gjithë pislike tu, shife, vetë shikoni. Po me fëmijat, keni probleme këtu? Binë kalamajt, binë topi, shkone e marin, ja pisliku madhë, shife, urna. Unë këtë fëmija ati e kap me dorë, ati është pislik, që të themi më, zdi se që të themi, nuk dalim dot, nuk dal dot në veranë, vjen e rejkeke. Gjithë ureti edhin këtu në gjithë në kanal, uret e zezat, gjithë në kanal i edhin. Ujrat i kemi në përkëm, ujrat e qelbura i kemi këtu, kanalet të pista nuk hecën, ujti rinë, ujti në vënd. Êshtë pastruar në njëherë këj kanal? Asë njëherë së është pastruar, se është edhe i blokuar. Kam blokuar familjet, kam blokuar shpinë, s'ka ka të pastruat. Keni probleme gjatë sezonit të dimrit që bieshi, ka përmbytje këtu? Ka përmbytje. Ka në verë, ka mishkonja, ka qërbësira, shumë vjenere keqe, zdel do të nga shpia. Me këto kanalet, faktike, neve jemi keqë. Gjithë ujrat e zëzëve përplasen në për lagjet. Këte e kemi problem mëte, ashtu, mëte vështirë. Pra nej, kjo duhet, sidomos bashkia, bashkia duhet të kombinoj me këta, që janë që i kanë blokuar këto kanalet, që i kanë ndërtuar mbi kanalet, kjo është një gjaj shumë e vështirë. Është pastruar në njërë këj kanali këtu? Asë njërë nuk është pastruar. Pjesa më e mirë e këtyre banesave gjatë sezonit të verës i ipen me qera për pushues të ndryshëm, për ajo me të cilën do të përballen turistët edhe këtë vit turistik, është këj kanali papastruar dhe era as pak e këndshme që ai lëshon. Vetëm 3 javë ndaj ndursi nga çelja zyrtare sezonit turistik verë 2015 dhe koha është shumë e shkurtër për të përmirësuar faktorët negativ, të cilat bëhen publike nga vetë zëri i qytetarëve. Plazhi i Durrësit, i njohur ndryshe si kryeqendra e turizmit masiv në Shqipëri, vijon të ketë probleme. Ndërkohë qytetarët tregojnë skeptik për zgjidhjen e shpejtë të tyre. E hëna pas Pashkëve ortodokse, tashmë pushim zyrtar ka patur në plazhin e Durrësit atmosferën e një fundjave. Moti ngrohtë dhe ajri i pastër kanë qenë faktorët kryesorë që kanë tërhequr përsëri dursakët drejt këtij destinacioni të pashmangshëm Shplodhës. Por pavarësisht frekuentimeve të shpeshta, qytetarët tregojnë kritik me situatën e këtij plazhi. Ata thonë se në shumë pjesë të plazhit janë të dukshme gjurmët e aksionit të fundit të prishjes së objekteve pa leje, aksioni i cili ka bërë që grumbulli inertësh të jenë akoma të pranishme. Gjithashtu, qytetarët nuk ngurojnë të kritikojnë edhe menaxhimin që pushteti vendor po i bën pjesës më të bukur të Durrësit, duke e lënë plazhin në shumë zona të tij të papastër, të pagjelbëruar dhe të pandrequar. Plazhi i Durrësit fillim sezoni ka filluar një përmirësim i situatës me pastrimin. Kurse pjesa tjetër përsa i përket aty e prishje që njerëzit menduan se diçka do të bësh, kjo ishte një lëvizje formale. Pra ka ende mbeturinë inerte që prishin imazhin e plazhit? Ata po i marrin dashi nga banesat e tyre të prishura dikur dhe po i hedhën në rer, kiti i marri shteti se vetë nuk mund t'i shojnë në vendin ku e kanë destinacionin e tyre. Dhe kjo është punë e pamjaftueshme organeve të cilat paguajnë për ditë nga taksa paguesit. Ata bëjnë sikur nuk i shikojnë dhe ata bëjnë sikur punojnë, të dy palët. Ka mundësi që të dinin për ditë i më mirë, Beni.
se kesh një kontrolit shushimat nga na juaj, për të punë. Në syrin tuaj si qytetar, çfarë nuk shkon këtu në plazh? Po sot duket bukur, është mirë, sa nesër do vërtetohet se si është. Nesër do kur të mbushet, se sot ja, lirë, xhiro, qef, dall. Tani për momentin, si më duket mua është shumë dobët. Pa pastërti, gjitha, dika. Duhet më shumë pun nga bashkia, nga vazhdako, pas si duket shumë pakaba. Vetëm 3 javë e ndajnë ndurësin nga çelja zyrtare e sezonit verë 2015 dhe koha është shumë e shkurtër për të përmirësuar faktorët negativ të cilat bëhen publike nga zëri i qytetarëve. Kandidatura opozitës për zgjedhjet vendore në bashkinë e Durrësit duhet të vi pikërisht nga qytetaria durrësake. Ky është mendimi i pjesës dërmuese të njerëzve të cilët gazetarët tanë intervistuan sot në zona të ndryshme të qytetit. Njëkohësisht e intervistuarit insistojnë se kandidati opozitës duhet të burojnë nga Partia Demokratike, duke dhënë edhe mendimin e tyre për figurat e përfshira në garë. Një kryebashkiak durrësak, i cili do të mund të rikthente në identitet, vlerat e humbura dhe të nëpërkëmbura të qytetit. Të këti mendimi janë qytetarët e thjesht durrësak për kandidatin e Partisë Demokratike, ata të cilët më 21 qershor do të jenë votuesit në garën e ardhshme elektorale. Qytetarët kanë mendimin se kandidati opozitar duhet të jetë pjesë e Partisë Demokratike, teksa të pyetur mbi emrat real të garuesve ata ju përgjigjen. Ka atë kohë të drejtojë qytetari durrësak, se sa di qytetari durrësak nuk e di jabanxhia. Jabanxhit din për vendin e vetë, por ma mirë kanë respekt për qytetarin e vetë. A mendoni që ka ardhur koha që qytetin e Durrësit ta drejtojë një qytetar durrësak? Mendoj se po. Atër kandidati i së djatës duhet të jetë nga Partia Demokratike apo nga partit alate me Partin Demokratike? Mendimin tim duhet të jetë pa tjetër i Partis Demokratike dhe qytetar durrësak sa fitje. E mirës, mirës është Partia Demokratike dalin me deputetin, me kandidatin e saj në zgjedhjet e 20 qershorit. A mendoni që ka ardhur koha që bashkinë e qytetit të Durrësit ta drejtoj një qytetar durrësak? Po le ta drejtoj, pse mos e drejtoj? Tamam durrësak tjetë. Po. Po, qytetarët durrësak e vlerësojnë më mirë qytetin e Durrësit. Shumë e drejt, ta drejtoj durrësak, jo këj kryetari që kemi, që po betonon edhe detin të shqive, vetëm me shqit betonin se ka një 300 punëtorë. Ka ardhë kohë ta drejtoj një qytetar durrësak nga Partia Demokratike. Pa tjetër që kjo kohë ka ardhur, biles e shëvonuar për mendimin tim. Më për para duhet ishte bërë për Durrësin më shumë. Atër kandidati për kryetar bashkije duhet jetë nga Partia Demokratike apo nga partit alate me Partin Demokratike? Pa tjetër që duhet jetë nga Partia Demokratike, nga rrenjët. Se keni këtë mendim? Kemi punuar shumë për këtë partije dhe nuk kemi besim në alate vegjil. Menimi im ashtë zidhet nga qytetëria durrësake, që t'i shërbeje tamam, Durrësit. Cila mendoni që është forca më e përshtatshme politike për të drejtuar bashkinë e qytetit të Durrësit, Partia Demokratike apo forcat të tjera politike? Demokratike. Ja menimi. Pse mendoni për Partinë Demokratike? Të dini diku kemi shku më mirë, mësaj. Partia Demokratike ka denoncuar sot lidhjet kriminale në të shkuarën të deputetit socialist Artur Bushi, i cili do tjetë edhe kandidati zyrtari mazhorancës për bashkinë e Krujës. Në një deklarat për mediat, kryetari i grupit kuvendor të Partisë Demokratike Edi Paloka ka bërë të ditur përfshirjen e Artur Bushit në trafik narkotikësh, duke cituar edhe lajmet e bëra publike në mediat italiane. Sipas Palokës, Bushi është arrestuar nga policia italiane si pjesë e një bande të strukturuar që trafikonte lëndë narkotike. Për Selim Blu me kandidimin e Bushit për bashkinë e Krujës, Edi Rama ka vendosur të dalë kundër dekriminalizimit. Kryeministri ynë Edi Rama mbahet dhe mburret se e një mirë italishtën dhe viziton shpesh vendin fqinj. Ka qënë dhe në zonën e Varezës në Lombardi. Pse për them këto? Ja që farë shkruan një gazetë
atje në 12 qershor të vitit 2010 rreth ndalimit të një bande që trafikonte drogë nga Holanda në Itali. Arrestohet Artur Bushi, Detto Turi, shkruan media italiane. Una vera e propria banda, thot Vareze News. Media prej disa kohësh ka publikuar dhëna për këtë ngjarje të arrestimit për drogë të deputetit të Edi Ramës Artur Bushi. Aty pra është fotjo fotoja e kandidatit të Edi Ramës për kryen. Dhe kjo tjeni të bindur nuk është tabela e nxënësve të dalluar ndonjë shkollë, po siç e shihni është tabela e policisë dhe e karabinerisë italiane, ku shpallet apo publikohen fotot e bandës drogës. Me kandidimin e Bushit, Edi Rama ka vendosur zyrtarisht të dalë kundër dekriminalizimit. Jo vetëm e përzjolli dhe japi dyert e parlamentit, por tani kryeministri po e thellon inkriminimin duke bërë një pakt tjetër me trafikantin, duke u përpjekur të japë më shumë pushtet, duke sfiduar hapur qytetarët e vendit dhe partnerët ndërkombëtar. Rama po del faqe botës jo vetëm si personi që hapi dyert e vërhimit krimit administrat, institucione e parlament, por dhe si kryeministri që mbron deri në fund skemën e tij kriminale. Nuk do t'ja dalë dot. Kundër gjithëve, kundër qytetarëve të vendit, kundër partnerëve ndërkombëtar, kundër opozitës dhe sidomos kundër nevojës së kohës për dekriminalizim. Ora e drejtësisë po vjen. Tani dekriminalizimin do ta bëjnë qytetarët e Kryes, duke refuzuar trafikantin e duke zgjedhur ofertën e re. Dekriminalizimin do ta bëjnë bashkëshqiptarët me 21 qershor, duke refuzuar skemën kriminale etrit e saj Edi Rama dhe Ilir Meta. Komuniteti Rom në komunën e Lisit në Mat ka mbetur të rësisht i haruar nga strukturat e shtetit. Ata janë përqendruar në fshatin Mallunc, ku pavarësisht premtimeve, asgjë nuk është bërë për të përmirësuar cilësinë e jetës së tyre. Madje sipas vetë banorëve, as premtimet për ushqime në këmbim të votës nuk janë mbajtur. Në këto kushte, komuniteti Rom në Mallunc shpret plotësisht i zhgënjur nga politika. Familjet egjiptiane të cilat jetojnë në fshatin Mallunc të komunës Lis në rrethin e Matit ankohen se prej më së dy dekadash janë mashtruar nga të gjithë drejtuesit vendor të komunës në fjalë. Ata shprehen se në çdo fushatë elektorale ju është premtuar rritja e mirëqenies, furnizimi me ujë të pishëm, infrastruktura rrugore, punësimi e të tjerë. Por sipas tyre asnjë nga këto premtime nuk janë mbajtur deri tani. Por teksa flasin në intervistë, ata nxjerrin një detaj të rëndësishëm. Banorët egjiptian thonë se në çdo fushat elektorale, kandidatën në këmbim të votës u japin nga një thes me miell, duke u premtuar edhe ushqimore veshmbathje, por këto dy të fundit nuk ua kanë dhënë asnjëherë. Të gjendur në një situatë të tillë, ata deklarojnë se në këto zgjedhje do të veprojnë ndryshe. Kanë 100 lekë për votën, atë shkemi për votime. Po më thonë burojë ditë, në në njëra, po ujë, po pa drita. Dritë të përgujë herë, këtë mojë më letë komunë, 5.000 lekë mujë, morë në komunë. Po më dhime përgjë një dhe një thes, mjë e në sëmë vanë ma. Në thonë në sëmë të drukës, no? Tu në rrenë, e shtru në vetë, me forës dhe ola. Po. Tani ju, kini grej pazari? Tani mi grej pazari, në 100.000 lekë, 200.000 lekë, sa të sajmi me në shpina, ka 5.000 lekë një njëtë në binë, për vota. Këtë herë nuk të shkëm, pa më dhonë ka i 100.000 lekë, sa imi gjithë familja pa punë, se herë është tjerë në kanë gëjnë më një thesë mil, njëmë veti teti për të hangër. Plakën e kam smonë, e asë kam mas një për kraj, vitën një 50.000 lekë në mund, pa më dhanë ka i 100.000 lekë për votën, së hedhë votën. Po e rënë tjetër, sa u kanë dhënë? Një thesë mil, në kanë gëjnë, e thërë, dhe të bëjmë, dhe të bëjmë, dhe të bëjmë, dhe të bëjmë në qesë më në ujtit e gjonat, asë një, qërë kanë prënë të mi fjerës, në kanë dhënë. Njënë,
Në kanë pasan të vim ushqime, gjonë më dheshtë, në kanë si alfare. U kanë gënjë, ja? Në kanë gënjë. Me ka 5.000, rrëna? Me ka një 5.000, në kanë thonë. Po këtë herë? Këtë herë, kam dhënë ka 100.000 lekë, nuk shkemi votu. Të gjitha familjet egjiptiane thonë se e sigurojnë jetesën vetëm duke mbledhur skrap për të shitur që nga mosha 5 vjeçare e deri në moshën 80 vjeçare. Skuadra e Burrelit ka marrë 3 pikë shumë të vlefshme në ndeshjen ndaj Veleçikut, duke forcuar pozitat e veta në grupin A të kategorisë së parë të kampionatit kombëtar të futbollit. Ndeshja e cila u luajt në stadiumin Iliri Ballabani në Burrel, nisi më e mirë për miqt nga Kopriku, por vendasit e morën shpejt veten duke vulosur fitoren me 4 golat që shënuan. Plot 6 gola janë shënuar në ndeshjen e sotme në Iliri Ballabani mes Burrelit dhe Veleçikut, një ndeshje e cila dha dy pamje, atë të një pjesë të parë të mbyllur për matianët e të ashpër për miqt dhe një pjesë të dy që foli gjithçka për vendasit. Megjithatë, tentativat e djemve matian në 45 minuta nuk u arrit të finalizohet asnjë aksion, çka solli edhe paknajsi tek tifozëria. Megjithatë, janë miqt që kalojnë në avantazh në minutën e 43 me penalti, e cila ekzekutohet nga kapiteni Kurti. Fraksioni 2 i ndeshjes solli plot 5 gola, ku 4 prej tyre patën vetëm një autor, sulmuesin Matian Puka. Fillimisht në minutën e 49 erdhi goli barazimit. Pes minuta më vonë janë miqë që kalojnë sërish në avantazh, këtë herë është Miculli i cili tund rjetën e portieri Gjigja nga një distancë e largët. Brenda 10 minutave sulmuesi Puka shënon edhe 3 golat të tjerë, duke i quar shifrat e rezultatit në 4-2. Përmisht nuk ka më shpres barazime apo avantajji, ata e mbyllin serin e tentativave me një gjuajtje të Kurtit në minutën e 82, por portieri Gjigja grushton topin. Me rezultatin e sotën Burreli shkon në kuotën e 31 pikëve, ndërsa Koplikasit mbeten në vendin e fundit me 11 pikë. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Në fundjavë, skena e teatrit Petruzeli në Bari ka mirëpritur pjesën Vesi, Virtyti dhe Pasioni, bazuar në veprën e mirënjohur Dekameronit të Giovanni Boccaccios. Pavarësisht se vepra është shkruar në shekullin e 14, mesazhi që ajo sjell mbetet ende shumë aktual. Nuk është hera e parë që Dekameroni i Boccaccios vihet në skenë. Përkundrazi, ai ka ardhur para spektatorëve me 10 e 10 herë, por është gjithnjë aktual. Madje në regjinë e Marco Balianit, ai erdhi edhe më aktual. Një grup aktorësh të rinj por shumë të talentuar, si Stefano Accorsi, Salvatore Arena, Silvia Briozo e të tjerë, vunë në skenë Dekameronin e tyre. Dekameroni Giovanni Boccaccios është një nga kryeveprat e klasicizmit të hershëm italian. I shkruar në shekullin e 14, Dekameroni në fakt është një përmbledhje 100 tregimeve të ndryshme. Një grup të rinjsh, 7 vajza dhe 3 djem, të mbyllur në një shtëpi të izoluar në periferi të Firenzës, nga frika e murtajës, tregojnë histori të ndryshme, të cilat përbëjnë edhe Dekameronin. Regjizori Marco Baliani kishte zgjedhur 7 prej atyre historive, duke krijuar një kolazh të titulluar Vesi, Virtyti, Pasioni. Në teatrin Petruzeli të Barit, Dekameroni erdhi më bashkohor, i vendosur në një skenografi që të kujton të vitet 60 dhe aktorët solën mesazhe shumë të rëndësishme për jetën. Përmes batutave, ngacmimeve, situatave të ndryshme, ata dëshmuan se në fund të fundit jeta është një dhe shpesh fare pa e kuptuar, duket sikur ajo vetëm përsëritet, e padyshim që edhe mësimet e jetës janë gjithnjë aktuale.
Mbi 20 fshatra dhe qyteza në lindje të Rusisë rrezikojnë të shkatrohen plotësisht nga zjarri që ka përfshirë pyjet me shkurrë të zonës. Moti i thatë dhe era e fortë ka bërë që zjarret të dalin jashtë kontrollit. Deri tani të paktën 15 persona kanë humbur jetën, ndërkohë që mbi 70 të tjerë janë plagosur. Të paktën 15 vet kanë humbur jetën, ndërkohë që mbi 70 të tjerë janë plagosur, një pjesë e tyre në gjendje kritike. Dëmi që kanë shkaktuar dhe vijojnë të shkaktojnë zjarret në lindje të Rusisë është i jashtëzakonshëm. Qeveria ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme duke urdhëruar evakuimin e 10 fshatrave dhe qytetëve. Situata e krijuar në Kakasi, një rajon siberian në lindje të Rusisë, degeneroi shumë shpejt dhe askush nuk ishte në gjendje të kuptonte se ku ishte burimi i zjarrit. Brenda pakorve, flakët përfshin zona të tëra me bardhë dhe pyje me shkurrë. Tundra siberiane bëhet shpesh objekt i zjarreve, të cilat bien për shkaqe natyrore. Edhe në këtë rast, gjasat janë që shkaqe të kenë qenë naturale, si rrethoja rrufeve. Megjithatë, hetimet e para kanë ngritur dyshime të forta se flakët u përhapën pas daljes jashtë kontrollit të zjarreve që vetë fermerët kishin vënë me qëllim hapjen e tokave të reja. Por zjarret nisën shumë pranë zonave të banuara, e për arsye të erës së fortë, flakët u përhapën me shpejtësi. Mbi 20 fshatra dhe qyteza janë izoluar nga zjarret, duke sjellë të paktën 15 viktima. Mbi 70 persona të tjerë janë plagosur, një pjesë të cilëve në gjendje të rëndë. Numri i shtëpive të djegura ka shkuar në mbi 1000. Ndërkohë, teksa ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme, Moska ka dërguar në Siberi skuadra të shumta zjarfiksish. Megjithatë, deri tani, pavarësisht përpjekjeve kundër flakëve, ende nuk është arritur izolimi i plotë i tyre. Situata në Jemen vijon të mbetet e acaruar. Madje tashmë ka nisur edhe shkëmbimi i replikave të para mes vetë Iranit dhe Arabisë Saudite. Riadi ka hedhur poshtë thirrjet e Teheranit për ndalimin e sulmeve ajrore ndaj militantëve shiit. Megjithatë, një dritë shpresë është shfaqur në horizont, pasi në postin e zëvendës presidentit të Jemenit është emëruar një figurë konsensuale, e cila mund t'i ulë palët në tavolinën e bisedimeve. Arabia Saudite ka deklaruar se do të vijojë me sulmet ajrore kundër pozicioneve të militantëve shiit Huthi në Jemen, pavarësisht thirrjeve nga Irani që këto sulme të ndalen. Princi Saud al-Faisal, ministri i jashtëm i Arabisë Saudite, ka deklaruar se Irani nuk mund të kërkojë ndalimin e sulmeve. Ka mbi një vit që situata në Jemen është tensionuar dhe vendi është përfshirë nga luftimet, ka thënë al-Faisal. Por shkëmbimi i replikave mes Teheranit dhe Riadit ka shtuar frikën se tashmë konflikti në Jemen mund të marrë formën e një lufte e cila zhvillohet në Jemen, por palët ndërluftuesit në të vërtetë janë Arabia Saudite dhe Irani. Riadi arriti të bindë lidhjen arabe që të mbështesë krijimin e një koalicioni, të cilët do të ndërhyjnë ushtarakisht për të rikthyer në pushtet presidentin e larguar Jemenas Abdur Rabu Mansur Hadi. Ky i fundit është strehuar pikërisht në Arabinë Saudite. Megjithatë, Riadi nuk ka arritur të bindë Pakistanin që t'i bashkohet koalicionit kundër militantëve shiit në Jemen. Një pjesë e mirë e popullsisë e Pakistanit i përket sektit shiit, e kjo ka detyruar qeverinë atje që të tregohet e kujdesshme e të mos bëhet pjesë e ndërhyrjes ushtarake në Jemen. Ndërkohë, në terren avionët ushtarak saudit vijojnë sulmet ndaj pozicioneve të rebelëve, veçanërisht në qytetin Port Adenit. Megjithatë, krahas luftimeve gjatë 24 orëve të fundit janë shtuar shpresat për një zgjidhje të konfliktit. Presidenti Mansur Hadi ka emëruar në detyrën e zëvendës presidentit ish-kryeministrin Khalid Baha, i cili shihet si një figurë më konsensuale e cila mund t'i ulë palët në tavolinën e bisedimeve. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund t'i drejtojnë edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informojnë mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052-901-224. Të nderuar teleshikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkë miru pafshim.